Nderuar kryesor, kryesues, drejtor, asamblesë, nga është propozimi i ditës dhe unë si përfaqësues i lëvizjes së vendosje do t'i kem 3 çështje si raport të diskutoj për kita e para ka bëjë në mbledhjen për mbledhjen e komitetit për politinë dhe financa kam propozuar futjen e çështjes së nepotizmit si temë të këtij diskutimi të kësaj seance. Konsideroj se shkrimet e mediave kohës ditore zëri Kosovës sot janë akuza me peshë për cilat duhet ta kemi një përgjigje. Besoj se si kuvend ja vjen të diskutojmë për këtë temë, për këtë fenomen, se ekziston apo jo në kuvend dhe në administratën komunale, dhe nëse është e vërtet, atëherë duhet të ndërmirën masat adekuate për të respektuar ligjin në cilin punoj. Por nëse nuk janë të vërtet, atëherë do të prapë të marrim masa ndaj mediave të cilat shpisin kanë pretendime shpise, nëse kanë flasit për e. Megjithatë nuk besoj se duhet të jem të heshtur ndaj këtyre pretendimeve dhe konsideroj se kjo seancë e ka për obligim të diskutojë lidhur me këtë temë dhe të shoh se cilat janë hapat të cilat duhet të ndërmarrin. Ne si asamble edhe kryetari i komunës a kemi të sugjerojmë diçka në mënyrë që kjo çështje të adresohet sa më shpejt që është e mundur. Heshtja nuk është zgjidhje për problemet që mund të. Çështja e dytë ka të bëjë me pikën e transferimit të pronës, shkëmbimit të pronës. Do të kemi diskutuar në Komitetin për Politikë dhe Financa dhe kemi marrë konstatim se 2 prej 4 propozimeve nuk janë të denja për të diskutuar në këtë. Kanë të bëjnë me dëm tim të pronës publike, kanë të bëjnë me sistem jo kompetent, jo cilësor, jo sigurt të menaxhimit të pronave dhe ka pas të bëjë me tentativa të fshehjes së informacioneve nga kjo asaj. Rrjedhimisht kemi gjetur pajtimin e plot që 2 prej 4-ve të hiqen. Ndërsa për 2 pika tjera të mbetura kemi kërkuar nga administrata, nga kryetari, nga drejtori përkatës që të bëjnë verifikimin e ligjshmërisë. Duke qenë të hutuar me mundësi se si 2 prej 4 temave na kanë rënë të tilla pra me të meta as të mëdha ligjore pra i propozohet kuvendit të votohet lidhur me atë. Meqenëse po na akuzojnë për prokuror, se po krym detyra prokurorit, tash më duhet të them se po krym detyra prokurorit se për çështjet që po na vijnë duhet të jenë subjekti i hetimit prokurorit. Dhe për fat keq nuk po jemi. Dhe nuk mendoj se duhet të ndërmarrim masa serioze në mënyrë që prokurori ta kryejë punën e vet dhe ne ta kryejmë detyrën tonë. Por deri atëherë më duhet që politikisht të trajtoj këto probleme të cilat na sillen. Është çështja me pronën e gërmisë, e cila na propozohet në rend të ditës kryetar dhe nga puna e jonë, nga qasja që na bëjnë qytetarët, nga një punë të cilën nuk na përket ta bëjnë, por e kemi bërë, sepse nuk e bën prokurori, na vjen informacioni se prona në gërmi, në pronë të Mifait Cakollit, realisht është pronë ekspropriuar në vitin 1987. Do të thotë kuvendi komunal i Prishtinës në vitin 1987 ka marrë një vendim për të ekspropriuar. Në vitin 1989 ekziston pagesa e cila është bërë për këtë pronë nga komuna dhe pronari sërb i asaj toke ka pranuar ofertën e komunës, sepse kishte dhënë 2 ofertë, një për shkëmbyer një pronë, një për ta paguar pronë. Ka pranuar 53.000 dinar të asaj kohe për ta kompenzuar lidhur me tokë. Këtij kuvendi i është sjell një dokumentacion me cilën thuhet se prona është e Mifait Cakollit, bazuar në një kontratë e cila thuhet se është e lidhur në vitin 1986 para ekspropriimit të tokës. Kontrata verifikohet në vitin 2001. Do të thotë, është e shkruar në gjuhën shqipe, flet për shkëmbim të pronës në marka gjermane dhe jo në dinar, siç ka qenë praktikë në atë kohë, dhe është e shtypur me printer kaserik, të cilin nuk e kemi pasur. Do të thotë, është bërë më vonë kontrata duke pretenduar se një blerje e tokës ka ndodhur në vitin 1986. Fatkeqësisht komuna e ka shënuar transakcion dhe ka përkthyr tokën e Mifait Cakollit në zonën e gërmisë. Pra flas për Miran, në pjesën e cila duhet i përket hortikulturës sipas vendimeve komunale. Problemi është më i madh, sepse mund të ketë mashtrim në komunë.
Mund të ketë individ se si e mashtrojnë komunë, të tentojnë një dokumente të falsifikuara ose të jo të lishme. Falë kretar, lutem, këtë pikët ata këto dhe i diskutojmë Po dume, qëtash po vi, po ditë të propozimi. Por, falë, se nuk jetë i kryesus burë, ma vetë, kur të verë kryesusin, në dikton që ka çështja është se nuk ka asnjë procedim për asnjë apel të komunës mbi transferimin e kësaj drone, ndonë se është parku kompensim. I nderuar kryetar, ne shqetësuar se sa pruna të tilla mund t'i ketë komuna, sa përkthime të tilla janë bërë në komunë të Prishtinës me këso farnetësh. Dhe ka pas një sistem verifikimi të këtyre prunave para se të bëhet përkthim. Konsideroj se kjo është pjesë e cila duhet t'i përket, kjo dosje, të cilën unë ja adresoj sot kryesuesit. Duhet ti përcjellësh prokurorit. Dhe kjo çështje, pika e rëndë e ditës, e cila ka të bëjë me shkëmbimin e tokave të mjekut. Po e diskutuam këtë çështje, po u futëm këtë diskutim, konsideroj se hym në një zonë penale, në një bëhemi pjesë e një krimi të paramenduar për cilin nuk besoj që ky guvern duhet të përfshijë. Konsideroj se duhet ta bëjmë votim heqjen e reglamentitës, ashtu siç jemi marrë vesh në Komisionin për Politikë dhe Financa, se nëse gjenden të dhëna të tilla të cilat e bëjnë në të rëndueshme, ta heqim nga reglamentitës. Pika e tretë, ka të bëjë me raportet e komisioneve të aksionarëve. Kemi kërkuar raporte sipas ligjit për menaxhimin e ndërmarrjeve publike. Raportet duhet të sillen nga aksionerët e ndërmarrjeve publike. Vetëm transporti urban, trafiki urban e ka kryer detyrën. Dhe falenderoj zotin Borosi që e ka kryer detyrën nga sipërfaqësuesi i atij komisioni. 6 komisione tjera, të cilat kanë pas obligim ligjor ta raportojnë dhe është kërkuar në mbledhjen, nuk e kanë kryer. Dhe konsideroj se kjo nuk duhet raportet të cilat janë përcjellur nga administrata, janë raporte të bordeve, jo të aksionerëve. Janë raportet të ekzekutivit të cilat shfrytëtojnë në një vit tjetër ligjore, jo në atë që e kemi kërkuar. Konsideroj se këto 6 raporte duhet mos kërkohen në seancën e ardhshme, da vinë në seancën e ardhshme, të diskutohet, aksionerëve të kërkohet për mbushje e aplikimeve ligjore, ndërsa sot mund ta diskutojmë vetëm çështjen e trafikit të rrugës. Faleminderit. Konsideroj se 3 çështjet mendoj se duhet të diskutojmë në votim. Faleminderit. Jo vetëm në sjarë. Këtë dokumentacion që mu ma dorëzove, unë nuk jam kompetent në shku prokurisë. Ne. Protokolloj është kryesues, ta kesh. Këto këtë gjë e bën ekzekutivi i komunës. Edhe materialet probleme që përgatit ekzekutivi i komunës. Në ndryshte fjalla marë nepotizm. Është brengose që a shkone për gazeta, qene pa qene. Mirë po saj përket, kësaj teme. Ju sigurisht gjithë keni lexuar lidhjen me qeverisën lokale. Jo më bindu se jemi këshilltar. Shqyroni deri 65. Pika 3. Fusim randitës së zgjedhje për kuvendin e komunës nuk përbën shkak për rishqyrtimin e emrimeve të shërbësve civilit. Çka do të thotë? A dukuri ne luftojmë, po jo temë në kuvend. Janë organet cilat e luftojnë. Janë këshilli i pambarur mbikëqyrë, janë inspekcione, kanë auditime, janë zgjyqe. Ne këtu nuk kemi nevojë me hapë temat e tij. Se ajo që ka shku në gazeta ka të vërteta, po ti bile shumë mirë e di që ka dhe shumë pavërteta. Ka shumë pavërteta. Bile ti e den. Qysh e di unë? Se përket raportet, është e vërtetë, domthonjë nuk janë komisione të aksionarëve me përjashtim të trafikit urban. Edhe o jam i mendimit që këto raporte të shtyhen për mbledhjen ashtë në gjithsesi se ma vonë nuk ka kuptim, po sipas ligjit mund deri me 30 maj po jo me 30 maj, po gjithsesi jam të obliguar aksionarët
ndërmarrjeve me i krye raportet i kemi për vlerën e ashtë. Unë po propozoj që ky trafikit urban, masi është, këtë për tjera rralla të diskutohet. Unë nuk e kreva alo, që tash. Dhe të do të temat vëdhe hamgjitu që orë në buë që ka po bojnë, dhe alina të shëndetje. I qenë të tema për cilat në shandash një qirkur. Unë koincidencë që gësha me qirë të tema dikosh. Se nëse t'i kam me prek në përdit të kapitalizmit, më prek mundë. Sepse me ADN i kam 9.500 9.750 votues komun Prishtinës. Me ADN. Bësë asaj, bësë banor, dhe me thone, unë e kam 10% në komunës Prishtinës. 10% në kam edhe këtu. 1, 2, 3, 4, 5. A bëjt 10%. Do t'i për fatim gashën roba. Jo, t'i e ki qakovën atë, këra. Këtë që nëse dikush ka pas nevojë familiarizëm këtu, ka ta kuën, unë ja, këtë gashë e falendrej nësë është në që gashë, a i. Se këja ka lanë në shtësinë e parë, babës temë këtë shtetë, mas ka 56 vjetën në 74-ën, kam pas konsiderat për në tjë. Edhe për tafën që kam mësë. Edhe, po se ajë që të që i folë e ti, ka këndërvu gjyshit tonë. Mu përstoj që rreti, këllë cërët jem në levisit. E dyta, qka shumë gazetat, mos e makeq. Këm konsiderat, i duk të atjem me këto vojzat reja, e kanë eksistencët, se ka ardhë shurra nëse gjendit fare ka ardhë. Sa qare pa shkruve kur t'i thunë bosat nuk kanë. Rë të këja qare, pa thonë, qka thot, hashim thot që janë dem dhe mua që në bilajmë zhe, ka qare nuk ka. Unë qunë mua dem dhe mua që, ba që ju pëse pasë rimin për shtatu. Nja 5 në radhë, zot ja kemi tim. Kështu që, unë qunë hagahullë. Dhe të hagahullë do të me gjykuan në gjykatën e tribunalit. Ata që jo kam vra familjar, nuk kam vra, vjek baba, nuk e di, as bashkëpunëtarët e mi nuk e din, as Borovci, as Agimi, as Bini, a këto. A e kanë ekzekutua, a e kanë dhjek për ekzekutua. Qatë i me konë 700 metra lartë të ta. Kështu që, a i më qunë hagahullë. Prandaj, që ka thënë gazeta, besomi po të gazeta që në shku për pararë që të durë, mitë dhe durë, shumë keqështë. Prandaj, si do mos për kapitalin e Marksit. Prandaj, gazeta e ka të punë, e ne e sikurar, asamble komunale, që nga presin 200-300.000. O njerës, marë Shqiptaria, i ka sytë Prishtinë, për që ata, dhe dy këja është parti humane, për shtetë humane. Onë luftuë për me pas një liri, jo veç me hamër bukë. Pe përmendini, kanë qenë ma mirë, 73-45. Unë i di për ka qenë drejtori i urbanizme Dragan Velici. Po atë leje për shqiptarë, nuk e monën për ati. Prishtini kanë sytë, unë nuk po du më ju qujtë juve, Prishtinas të naturalizuar Samin për shumë të Lopit, ose të tjerë, sigur halim ato që të qunë qosën e tjerë. Po, jeni mërsa ardhë se Prishtina ka shpirë për të gjithë. Jesë me përtaj halim gjithë. Se unë e mdarë, në të atu që te jetë habishet, jesi shefse, familja jo të të përpostuar që do, e jo në gjaku, e jo në pe, e jo në prezeret, e jo se ti kom për në prezeret, tjetër nuk kije. Ati e. Unë e kom konkurua mas 15 vjetë e shemë këtu me përqit, me një bërë, më da në thonë ki kom për interes. A ishte? Përna jo, ki kom për interes. Prandaj, rëzbronëm. Me 12 qashor të vitit 1946. Osve në zakona o nacionalizacije zemlje ishte Kullanka, Radezocinaca i Dërën Bredera. E ka marrë ti të tokën vang e vitë. Ma ka marrë më po shkatu e vitë dhe ma ka marrë tokën. Ato s'ka lon
Dar bună vendosje, dar bi vendosje, dar bună de când, dar de când, dar ca duș, dar bună harșem, dar la moș, dar is. Se spalhou tot în dan. Atunci ca un zote, familia contra gentani. Andai, rona ce mor, pe ta boșes, te chere crede mie. Vite-te, šta zveta. A to di mie, se ne cam giartă-te 4 viate, giartă pe așa școală. Curcuș Priștin m-am mie să o sedi. Deci, se pierd mai viet până cu donță. Deci, eu am mortu, nese, le zice o gom, zice la bon, juși eu. O gom, nese lăd vie, nu materializuă. E crede pe noi. Să mă răsi, e cam un polet, așa cam am. Și ce crede atât problem tu? Problem, dredine prones, dredine families, mă sa ce-am necurcui. Atât e tradita contare, până aia. Când sunt și la permite, mă fac un lucru bine, se? Până aia, o dredine prones, mă sta ținut. Cam considerat, unde că nu se inimatri, manager, Pristina, dă-l bun, dă-n angajament, dă-n file, procuror. Și ca hai din procurii, și ca mi-tu alinul la tine. Eu în inspecțiunile tănarea, ne chemi acăini, ne chemi poliții, ne chemi gjitha institucionet e kemi, ne timon atu, nëse shqip gosh e ka buni, lek, korupcion, pse shqip gosh më se marrë? Jo me themelu që ka datë të fare. Stvari një sugjerim është mirë që t'i përmam rendit ditës, mos lejo që të përdoret fërtorja, por na tash po flasim për rendin e ditës dhe t'jemi ma konkret këtë aspekt, mos ta shfryzojmë bojnë politika të nivelit nalë, sepse institucionet tjera që merren në këtë punë. Unë pajton përcisht me propozimin e zotit Gashi për pikën e 8 të rendit ditës, sepse s'kemi pas asnjë material dhe thjesht nuk dim për çka do debatojmë, për çka do diskutohet. Po ashtu pajton me propozimin e yllit, sa i përket që të hiqet për rendit ditës, raporti komisioneve komunale të aksionarëve për diskutimin, sepse s'ke materiale plota dhe mendoj që pas konstituimit të bordit të ri, bordeve të reja të aksionarëve, ato të merren me këto raporte dhe ato të nasin në anën e raport. Njëjtën gjë edhe për raportin vjetor të punës kryetarit të komunës, konsiderojmë që është një raport shumë i thjeshtë, pa shumë detaje, është raport jo profesional dhe mendojmë që është mirë nëse sot po i themelojmë komitetet, të shkojnë secili sektor në komitetin përkatës, ata të merren me këtë raport, nasin në raport më detajuar në mbi cilin ne mund të diskutojmë diçka, konsiderojmë që raporti nuk është në gjendje të kënaqshme për ta diskutuar na sot, prandaj propozojmë që edhe këtë shtyr për seancën e ardhshme, me shpresën se do të na vijë një raport pak më më i mirë, do të përpunuar më mirë. Sa i përket këmbimit të pronës, ne kemi provu disa neve na ushton në takime shefat e grupeve që është një dosje cilën ne mund të kemi çasje për të analizuar, për të pasur një qëndrim. Kolegu im nga grupi jonë i cili është autorizuar nga grupi jonë për të pakër dosje nuk ka mund të ketë qasje në këtë dosje asnjëherë, por disa herë. Prandaj edhe për këtë çështje ne konsiderojmë se duhet shtyhet, sa i përket deklaratave të cilat i tha ylli, unë mendoj që është mirë që të mësoni cilën njësi institucione, ju jeni tash e keni qeverisin e komunës, nuk duhet na të merremi këtu, mos u sillni si opozit, e keni në dorë gjitha dosjet, e keni drejtorët, keni institucionet, jo vetëm nepotizmin, por çdo kesh përdorë pronës, janë institucionet përkatëse. Unë nuk mund ta di a e ka shit pronën, a e ka vjedha çka ka bërë. Nuk kam kompetent, janë gjykatat, janë inspektoriatet, ata duhet na vinë me raport. Dhe unë duhet t'ju besoj aty në raporteve nëse janë. Na mund diskutojmë këto dhe drejtojmë gishtin të njëri tjetri, por ne nuk kemi asnjë bazë. Ne duhet mësohemi cilën mënyrë institucionale, jo në mënyrë sikur të jemi opozit, me aktivista, po thjesht të respektojmë institucionet. I keni drejtorinë që udhëheqni, urdhënoni, i keni dosjet, nëse si keni të institucionet përkatëse dhe sillni konform pozitës që e keni. Ju falenderoj. E para, i ka numër 7, direkt më shumë të veç për juve. Shpika 7 dhe 8 ka 4 këmbime të pronave, të cilat ekzekutivi i kaluar i ka marrë vendimet në gusht të vitit kaluar, nuk kanë mëri me kalu në kuvendin e kalu, dhe tash janë procedu kuvendit të ri. Dhe më thonë, unë s'kom drejt me u marrë me këto, përveç në qoftë se ma këtheni mua si vendim. Për atë arsye nuk muj me u marrë. To çka e ka thonë ylli sot, e ka thonë që ju si kuvend me i marrë ato vendime, prandaj është
diskutim. Në të trija ato prona, ka probleme. Jona këmbim është një tokë e cila është në rast gjyqit, cilë nja ka dhonë komuna tash si kompenzim, pinko benzit. E dyta ka probleme cilat i potencoj ylli dhe e treta po ashtu është një pronë cila ka dasë që nuk po mundet mja gjithë pikat, pra ndaj të tri pronat që se i vendosë kuvendi, unë i kom problemi në nështëru, sepse nuk du mu po pjesë e ndonjë hetimi penal. Po i thëmë penal. Pra ndaj është mirë që ndash e diskutoni sot, ndash e në pirani ditët, çka du shbëni, por e du që kuvendi me ditë mirë se çka po vendosë. Dhe me thonë që ajo është ideja e kësaj pike. Po këta ne këna pru si propozim vendim, se kështu ka vendosë Komiteti për Politikë dhe Financa, kur të hynë në pikë si propozim vendim, fundu një për vendosa me planua, mos me planua propozim. Ylli propozim e hek pejra një ditës për shkak të këtyne probleme. Vendos në ju. Këtu e ka shku gabim, zoti Gashë shumë mire, keni diskutimi për lagjën të dona, nuk është diskutim për lagjën të dona, është me propozim temin e kam këthy dhe kam kërku për kryesuesin që propozim vendimin për këmbimin e pronës për tokën për baku vendit të Kosovës, të mos e sjellim si propozim vendim, por t'ja u tregoj historinë që ju ta dini se çka keni me votu. Sepse mendoj se ai material voluminos për 300 pasur nuk e di atë fyën Akimi tash e shpjegon pse nuk ka pas qasi. Mendoj që shumica juve nuk keni pas kohë me lexuar, dhe mendoj që është e drejtë juja me ditë se çka është puna me ato. Se aty po të mund ndërtuni 8 kafshë, 9 kafshë, se aty në shqit banesat, para se mu maru veç, se aty ka presion, i kom njerëz në greva për çdo ditë para komunës, është mirë që kuverni komunal me diskutu dhe me tregu se cilat janë dy rrugë cilat mundu me shku, dhe ato dy rrugë kom dash sot një o propozu në këtë pikë numër 8 dhe ju, si kuvern komunal ti vendosni se cila është rruga më e mirë. Raporti vjetor të punës kryetarit komunës është raporti i vitit 2013. Këtë kam kërku prej punëtorëve që kanë qenë në komunë, sepse kjo nuk është mandati im dhe mi tregu drejtën, as nuk mund të mbroj, as nuk mund të sulmoj prej ati aspekti raportin, sepse nuk është puna e jonë dhe gjithat, mendoj se kuvendi ka të drejtë me i ditë. Krejt që ka ndodhë, në qëse në komisione lypin informata shtes, ne jemi gashëm të ju ofrojmë, por kjo ka qenë për t'ju informuar dhe për ta përmbush një obligim ligjor, edhe pse thash nuk është e mandatit tonë. Edhe kjo për raportet e aksionare, mos e shtyni për muajin e ardhshëm në të njëjtin format. Nuk po na lajmërohen në telefon aksionarët e kaluam, shumica e tyre nuk vinë fare, kena me pas problem njëjtë në muajin prill për mi pru ata për me bëni raport. Edhe pse mandatin e kam pas deri në 26 dhjetor vitit kaluam, edhe pse jam të detyruar me sjell një raport përveç zotit Borovci, të tjerët nuk i kanë sjell raportet e komiteteve të aksionarëve. Prandaj nuk isha propozuar me shtu në qoftë se nuk ndryshoni diçka. Ajo është që komitetet e reja të aksionarëve të bojnë diçka apo se di që shumë mënyra me obligu. Me policisën i marrë mi pru ata me bo raporte këtu. Raportet e bordeve i kemi, që se do një ato me i diskutojnë. Por raporti i bordet nuk është njëjtë si raporti i komitetit të aksionarëve. Prandaj edhe këtë ta keni parasysh që po e kem shumë vështirë me i bind ata njerëz me pru raportet e komitetit aksionarëve.